tema e emisionit është si të zgjidhen problemet e zonave të përmbytura. Veshtrimi i imi është për çdo ditë na kemi vizituar këto zonat, unë personalisht, dhe situata është shumë si e pata dhe vetë, është shumë, dhe më thonë, pjesët janë përmbytuna, ka ardhë deri të ngopja e tokës, cila ma nuk thith ujnë, kemi informatat se pej me, dhe më thonë, me të parin janar, në qysh nga viti i ri, deri në ditën e sotme, kanë ra 484 litra uj për metrë katëror. Ajo është një sasi shumë e madhe për një periudhë shumë më gjatë se për atë që periudhë shkurt, kështu që edhe klima ka ndryshua. Ndodhë, si jemi dëshmitar gjithë, se do kohë din edhe me ka 7-8 mujë mësë mëra as pak mësë pas reshi shiut, e din për një kohë të shkurt me pas reshi shumë të mëdhaja që nuk mundet as toka me i përbalu dhe as me i thith atë sasi ujit. Zotri Tahiri, si është vështrimi juaj mbi situatën në Antemalit? Atëherë po të më lejoni, deshta të lidhëm me konstatimin e zotni Albertit që ka ndryshuar edhe kushtet klimatike dhe reshet në këtë periudhë janë më të mëdha. Unë jam dëshmitar i viteve 90 kur, si kur tha edhe Alberti, nuk kemi pas reshje, më thuja, nga 7-8 muaj, dhe këte, mu me këte, mund të argumentoj me atë se në pjesën ku sot kemi vërshime, në atë kohë, në vitet 90 kemi mjedhë grunë. Dhe më thonë, kjo i dëshmi e gjallë që dhe më thonë, që në ato zona nuk kemi pas përmbytje. Sa i takon përmbytjeve në bashkinë lokale bashkimi, kanë fillu që në 10 orë, janë afru afer fshatnave, mirë po në janarë, dikun në 4-5 janarë, kanë fillu që të nashkëpusin nga pjesa teritoriale, Katunin Bore dhe Lisën. Dërsa fshati, Katunit tjetër, së fshati i Freskanjelit dhe i Shtodrit, ato kajnë komunikim, janë të lidhën me pjesën toksore, kështu që kajnë vetëm dame sa u takon në të mjedhura, në agrume bujqësi, në tërfojnë, dhe më thonë, nuk kajnë damje sa i takon depërtimit ujit në përshtëpia, garaja, pastaj kuzhina verore, e kështë më rrath. Kur teknika ka avancua që shumë, të mbetemi, të izolumun për një ullje të një vend kalimit për 100 metrë, 150 metrë, flasë konkretisht për fshatin e Lisnës, nuk di si ta qujë. Ndërsa për pjesën e Boreve, në këte nivel që ka sot uji, që ka uji sot, në një gjatësi për 250 metra, 300 me ngritjen e asaj rrugët në nivelin dherën 80 cm, ato kishin pas të zgjedhën problemin e asaj që nuk ishin qenë që këputun nga pjesa toksore. Që sot ato detyrohen në përmes të varkave të bëjnë transportin e fëmijëve dhe punëtorëve me shku në shkolla dhe të kthehen nga shkollat. Unë përja filloj nga fundi, aty ku mbet Skënderi, si pas shënimeve që ne regullisht i mbajmë dhe i përvitsojmë, dhe më thënë në fillim të vitit, që një janar, ne i mbedhim të gjithat të dhenët e familjeve cilat janë të rezikuar nga vërshimet e mundshme, dhe neve na rezultojnë 37 familje që janë drejt për drejt rezikuara, duke filluar prej në Sukubin, kur nivelli i ujit, dhe më thënë, është në piken mas lartë, që ka qenë në vitin 2010, edhe në 2018, që ka qenë nivel me ullë, sigurisht, por që ka qenë me i lartë se sa ditit e sotme. Dhe gjithë këto, dhe më thënë, janë dikur, jo rrëth, por saksisht 176 antarë të familjes. Pra, Sukubin, Bore, Lisën, duhet të theksojmë këtë që kjo Bore të dhe Lisën janë më të rezikuara, që gjithdo vitë. Atëherë Shtoder shumë më pak, por që kemi në Fraskanjel, atëherë kemi në Shëngjergjë, edhe aty reziku është më i vogël, për dëpërtuar dhe i të shtëpijet, por kemi familje që janë të rezikuar, do të thotë, gjeja gjallë, baktia që i kanë me probleme. Atëherë po ashtu dhe në Shënkoll, në reqë e mos plasim edhe për Shtoj që janë disa familje, rrëth 9 familje që janë më të rezikuara në bashkinë lokale të Shtojit. Pra nga gjitha këto informata që i kemi marrë në teren, në rezulton që janë 37 familje drejt për drejt të rezikuara nga përmbytjet.
Situata në cilën gjendemi aktualisht është në një nivel shqetësues, me përmasa më të vogla nga që ishte vitin 2018, e mos flasim për 2010, a i ka qenë maksimumi i gjitha asaj që ka mbajmë mend ne. Unë për fat vij edhe nga ajo zonë, e një shumë mirë terenin asaj zone, dhe gjithë kjo situatë që po ndodhë, kemi të bëjmë me disa faktorë. Një faktor është ajo që potencoj edhe kryetari i bashkisë lokale të shtojit, që kemi të bëjmë me ndryshime klimaterike. Dhe normalisht kur një periull e gjatë nuk ka të rreshura, atëherë do të rezultojë që do të kemi rreshje të dendura në një stim kohore. Në anën tjetër, nga anët tona kemi thënë gjithmonë që nuk ra buna, por ra drini. Problem kryesor është drini, dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm drini, por drini në vitin 1971, kur është vënë në funksion edhe hidrocentrali i Vau të Dejës, deri atëherë ne kemi pas përmbytjet çdo vit, dhe përmbytjet kanë zgjat me muaj. Dhe niveli ujit ka qenë në ato zona shumë i lartë. Pra nuk ka pas kontrol. Me ndërtimin e hidrocentralit në Vaun e Dejës, do të thotë ka arritur që të stabilizoj shkarkimet, apo prurjet që kanë pasuar në atë zonë, dhe mos të harrojmë se ne kemi liçenin e Shkodrës, i cili është bazeni më i madh, domethënë në Ballkan, por kemi edhe diçka tjetër. Kemi edhe bazenin më të madh në atë zonë të ujrave nëntoksore, të bazeneve nëntoksore, dhe që furnizimet apo mbushja e liçenit të Shkodrës, dhe që drejt për drejt ndikon në rritjen e nivelit të bunës, janë shumë të mëdha, janë të paparashikueshme. Po të marrim atëherë edhe rreshjet që grumbullohen në lumin Moraça e që derdhet në liçenin e Shkodrës, pra janë të gjitha këto burime hidrike të cilat ndikojnë në rritjen e nivelit të lumit Buna, dhe normalisht kur kemi edhe erat që ndihmojnë apo e pengojnë, si në rastin konkret këto dy ditë e fundit që ka fry e Shiroku, si që themi ne, apo era e jugut, ka ngadalsuar derdhjen e lumit Buna në det. Po sa i përket situatës këtë vit, mund të themi se nuk ish aq e vështirë në krahasim me vitet tjera. Normalisht se sipërfaqja ujore ish shumë e madhe, edhe si i shohim edhe këtu, mirë po ju keni edhe nga arkivi 2018-s, kur për shembull në Pistolla në atë pjesë nuk ish shumë të kalu, mirë po me ndërtimin e rrugës edhe ndërtimin e kanaleve bus rruge, faktikisht në këtë vit nuk kemi pas aq probleme në Pistolla, nuk ka pas vështirë. Sikurse të ishte rruga moshme, me siguri se nuk ishin shumë të kalu me makina ashtu si ka qenë me 2018. Pra sa i përket faktorit njeri, ne duhet të dim se sa i përket pjesës së anës malit edhe shtojit, aty janë dy problemet ndryshme. Dhe më dha, ne këtë vit kemi pas disa faktorit të cilët nga ka një mund që me qenë gjendja, mas me qenë e vështirë, si di me qenë e vështirë në të pjesë të komunës tonë. Dhe më dha, në pikë së parit nuk ka pas rreshje një periudhë shumë të gjatë, mbi 10 muaj. Edhe të gjithë kaskadat e drinit, pra qoftë Fjerza, qoftë Komani, edhe Vau Dejës ka qenë bashkë. Dhe më dha, vëllimi shfrytëzues edhe vëllimi i dekun i hidrocentrale në këtë pjesë të Shqipnisë ka qenë bashkë. Me ramjen e rreshjeve, kokë pa kokshme, dhe më thanë edhe ata të cilët bajnë shkarkimin e kaskadave, edhe ata i ka befasu, sepse ka ra një periudhë shumë të shkurt, ka ra një sasi shumë e madhe e rreshjeve. Mirë po, duke ditë se ka qenë vëllimi i liçenjve artificial, dhe më thanë, në ta kaskada ka qenë bashkë, aja ka qenë një favor që kemi pas në vërshime shumë matë vogla si mjetë, se sa u kishtë dashme pas në basë rreshjeve të cilët i kemi pas të dendura në një periudhë shumë të shkurt. Faktori tjetër ka qenë edhe se gjatë rreshjeve, edhe pse ka i ra rreshje në komunë tonë, nuk ka i ra aqë që pjesa e boreve dhe lisneve ku kemi ndikimin matë madhë për vërshime të shpejta, ashtë kryesisht e shehu i kravarit. Në dhënë, si mjetë shehu i kravarit, nuk ka dalë ashtu si di me dalej. Në dhënë, si kusë të kështë qenë, sa i përket boreve, boret këshim pasë edhe pjesa të sukubinë që në përmeni sa u bijë, kishte pas shumë ma tepër probleme. Dhe më thanë, kishte pas shumë ma tepër probleme. Direktoria e ujrave, edhe Ministria për kacje, cila, dhe më thanë, atjerë ka qenë, dhe më thanë, deri para dy mujsh ka qenë Ministria bujqësisë, ujrave, aja nuk ka marë masa në kërasim me Shqipnin, edhe Shqipnia i ka ba shumë ma kvalitet,
edhe i ka ndërtu. Dhe më thonë, Aisha e pjesa ku shkojnë deri në prej Opoje, ku shkojnë me biciklet, që shkojnë ta me shetrita qytetarë të Shkodrës, ku shkojnë deri ke... Ka ta fshatër që i kjera vis-a-vi Freskanjelit, së spokituem të shqesire. Dajsh. Pra, na kena saj, për këtë saj situate, tesh e kemi shumë matë fështirë me ba me pas reshe. Me ba me pas reshe. Edhe duhet të kemi parasysh, se mundi me marë ditë matë zoshme, parasysh sepse kaskadat e Fjerzës, Komanit, edhe Vau Desit, ta e në pletë. Qysh i ata filloj me ba derdhen e sasive. Ata, 2010-ën, ata kemi ba mbi 2800 metra kub sekundë. 2800 metra sekundë e ishë një lumë shumë i mëthë. Nuk vjen gjithë aja sasi ujit, nuk derdhe vetë në bunë, mirë po aja ban ndikim kur faktorët, dhe vëthan, deti, buna, sasia, si përfaqe a madhe ujore, e cila shime të shetu në televizor, e cila ishë shumë e madhe, dhe vëthan, fushë këtër kodhës edhe këtë pjesën mbi të fshatre tonë, atjerë aja ban ndikimin i vetë kur bashkë derdhe, dhe vëthan, aty mundhe neve faktori njeri mundhe të me në ndikmu. Me ba, me fillu, me ba shkarkimet, Shqipnia ma heret se sa mas me prit momentin i fundit. Puna ishë lëmë në ndërkomtar, nuk ishë shëo i Milës apo i me Gjoreqit e që me pas obligimet komuna. Dhe a thanë, pa u ba rehabilitimi i bentit, dhe a thanë prej boreve deri në det, ne me siguri kena pas probleme për shdo vjetë edhe ma tepër. Pra duhet i... Janë disa projekte duke u bërë, mirë po janë të u bërë shumë ka dalë, me siguri presim mjetën do shta dhe prej bashkimit e Evropian, por ne pa tjetër, me bas vitin 2010, ne nuk e kemi situatën shumë të mirë në krasim me Shqipërinë. Maksimumi i shkarkimit të në vau në Densë ka qenë 500 metra kub. Dhe më thani shumë larë nga 2010 që nëse logarisim e 2800 metra kub. Mirë po kemi pas të një fat tjetër. Kemi pas fatin tjetër se si vjetë, kemi pas shumë, reshe kanë qenë shumë të moja, mirë po erna që i kanë frënë, sidomos jugu, shiroku që ne i thomë, aj nuk ka pas si mjetë ndikim të malë me mëllë dhe me nalë shkarkimin e... Me rritë një venin i bunës. Po. Edhe qka tjetër, ishtë një fenomen tash kohë në fundit që bie nivelli i lumit buna, mirë po rritët nivelli i liqenit Shkodrës. Në basë statistikave që kam, që i kam fitu prej entit hidrometeorologjik. Në ditën e sotit, liqeni i Shkodrit, të e plavnica ku kajnë atë matësin, sot kam rritë në nivelin 430 cm. Dhe ishtë në rritje, dhe me thonë, prej datës 22 parit, dhe sot kam rritë, thuja, rritja nivelli 1 metr. Dje ka qenë 429, dërsa për kundrazi, nivelli lumit buna ishtë të ra. Problematika do të duhet të zgjidhet këtu të kë realizimi i benteve dhe një plan strategik për mbajtja e të gjitha zonë. Këtë moment që jena në tesh neve kishme qenë mira për shemull 7-10 ditë, mas me pas reshje, ramje, dhe me thanë reshje në pjesën malore të Shqipnis, ku bëhet ushqimi, dhe me thanë prej ti lumit drini bartë, drini zi, cili derdhët në këta hidrocentrale. Kusë saj përket faktorit njeri deri set ka bujt. Me ramjen e reshjeve, këta nuk ka i mandike. Nuk ka e mbus, ta nuk mundhe me pas kontrol, ta ma me shlu të poshtë. Por, ajo që ndikon në rritin e nivellit drinës, janë shkarkimet që ndodhin prej valdejes. Sepse kemi pasur dit me radhë që nuk ka pas shkarkime përveç prolimit, në Koman dhe në Fjerës, por që ka pas prurje dhe kanë pasur mundësi ta akumulojnë ato liqene, përvesh që e kanë zbrazur nga turbinat që e kanë prodhuar edhe energjinë elektrike. Unë ishë ndërlidh në këta që ka tha zëti Saubihi, shumë problem është. Në gjithë e dim se shto e gjithmon ka pasuj. Kjo nuk ishë gja, dhe me thanë, shpijat e moqme, shto e akve, gjithmon janë godit në përkodrë. E kanë ditë problemin e ujnëve atmosferike, për, si thaqë edhe ma parë, dhe me thanë, gjendje ekonomike, zhvillimi turizmit, gjdo një qytetar vetëm shkonë mas fiteses, si ka menduar këto punë. Ka nëllë kjo problem, se aj uj nuk dihet se ku mundet mu shkarkua, si mu zgjela i problemë.
në disa pjesë mundën mu ba drenajët dhe më thonë mu hap kanalet në për rruga për me shku një pjesë të ujit në vit Solans, dhe më thonë në vit Krypores, kështu që se edhe duhet me dalë ekspertët në teren dhe me pa kotat, se ata kanë ekzistua ata kanale për parën, nëllë pjesë ku i kanë qytetarët tokat e veta, ku i kanë hap kanalet, që në basë rejshjeve një ditë dy lërgohet a juj, dhe pjesa e, kjo pjesa jugore këne, dhe me thanë nga ana e plajit madhë, aty pa Shpatulla, dhe për parën kur është punu rruga që shkon deri të Ada Buna, i kanë lanë kalimet e ujnëve, gjdo pjesë të aty në zonëve mu shkarku në një pjesë dhe me thanë në Shpatull dhe tjetra pjesë në Porto Milen. Zona Shtojit nuk ka ujësjes asë kanalizim. Ja. Dhe pasaj aty, a mund të vijë deri tek përzirja e ujrave dhe të vijë ndoshta do një dëm më i madh shëndetësor në këtë rast? Gjithsesi, se Shtoj nuk ka kanalizim, asë ka ujësjes, i kanë gropat septike për ujnat zeza dhe bela në lakësi 10-15 metrash e kanë pusat e ujit, atë vjen deri te një dhe me tha një situatë jo e mirë. Sa i përket Shtojit kena fos ma pak edhe qartish se sa i përket shkarkimi ujnit si përfajsor Shtoj, normalisht kur tullet niveli në toksor i ujit, pra dy recipienta ka, recipienti kja via Port Milenës apo via Krypores, edhe dyta ish i cili mundet shumë atjepër ish dhe me tha kja pjesa Shpatos. Këtë problematik që shqillu më sonte, duhet përsëri t'i lutemi natyrës që na kursej se disa situata vërtet nuk mund t'a parandalosh rrezikun që mund t'kanoset, por gjithsesi unë një gjë mund t'garantoj edhe ju këtu edhe qytetarët që personalisht do t'angazhohem maksimalisht që t'a çojmë zërin dhe këtë problematik t'a shtjellojmë në instancat më të larta, duke filluar në qeverisjen lokale edhe deri në nivele shtetëror, që kjo problematik të trajtohet në mënyrë të studiuar, të dalin ekspertët në teren dhe ata duhet të japin fjalën dhe mendimin e tyre.